हेलो, हेलो, Po? përshëndetje, O, ti je John Smithi. po, A njefte, personalisht, ke më bet me te? në kush katuni Amerikës është? Vezi, unë jam skandinav, në fakt më ngatron, kjo është me edhe unë kulturë jam me skandinave. kulturë, mos më ngatron me katunarë, të lutem. Shiko, ku je aty në terë, që për qofë vjesin? Në fakt, jam duke dal jashtë. Pa mirë, pra dakord, jemi rënë, do me dal jashtë, diku, ku do me dal jashtë, ku do me shku? Jam brenda, por jam duke dal jashtë, më pra dakord e morë vesh, a kupto gjatë mu? Jam o, brenda vaj, e morë vesh, që do më thonë, do me dal jashtë, ku do me shku që do me dal jashtë? Jam në tualet duke dal jashtë, s'ma lejon as edukata. Po mi më falë, po që dan me antiplumë, me antiplumë të tualet? Se është me antiplumë, ure, po nga Si po e shoh unë aty, ai do të jetë me nej ferr të dal jashtë se falni se vetëm tualet. Pse me antiplum në tualet? Pse me antiplum? A shiko se ai thotë jam në ferr, do ta shpjegoj tani të gjithën. Ne shefi i madh kapua, na ka thënë kujdes. Bëni kujdes nga këta të PS-s, sepse do t'ju dalë në një mutë muti, do t'ju qiloj. Kështu që unë sa herë vi këtu, fik dritën edhe marë antiplume me vete, se si dihet, të dhe në një mutë muti. Djo të tualet, dhe me thanë me antiplume. Po, po mi më që halit ke pësë... Ti me në kalash më krava. Ti me jakësyt pak, të mire ka besë. Na kam pajisur, se unë s'kam baruar asë ushtrinë, se kam qenë në universitet, imagino, për 4 vjetë kam baruar 5 universitete. Ka kësi e jo në velia jo dhe ti. Po. Dishë. Qa halit kjetë është ti? Po që ke marrë telefon? Ta shi unë mora, kujtova se ishe vetëm, po qenë ke me njerës. Po ta qajmë halin të dy, amiki imi, qa të kesh problem? Na thuje që mund të nimojmë, vla. Që mund të nimojmë, he? Do ma qa një dyshe. Ta shi, kam neja tre kushrit të qajnë të eshe, po. I kam me dhejta, di për jashtë. Po falem dirit, e shiko. Se ju në Shqipëri keni shumë fjalë me pordh. You know? Po më kena, po përna vjen era në studio. Jo, do të shëroj pa ardhur era. Për shumull, portem dha grisin brek të reja. Po, është për tangërlikun, e? Po. Për që a kena këte, për mendin e modhe. Po. Pirdh o prift në prill pirdh. Kjo është ku ja fut kotë dikush. Je t'ja fut kotë që pëton. Tjetër, që halit ke? Unë nuk të pjerë ty. Ti s'më pjerë mu? Jo, unë të pjerë ty. Ti më pjerë mu? Shiko, jo, të pjerë, po nuk të pjerë, po të pjerë si së sport. Që e ti thonë, mërdjallë? Do më kjo të pjerë, nga njëra anë të pjerë, po nga anë tjetër nuk të pjerë. Po, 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 A gusto, po në krau tjetër shpreja thot që nuk të pjerdhiç nuk më ndjen për ty. Po, jo për ty. Merr vesh ti me të, u shpreja dibe që gjuar. Çfarë hallit ke thuja Besin, fol me Besin. Ne ishim në mbledhjen e Këshillit Bashkiake dhe ne jemi duke tundur aty. Domethënë po ngrem zërin, e kthejmë përmbys. Madje edhe për biletën, ne ndërhyjm dhe bëm maksimumin. Po, prapa ta rritën. Nuk na e pordhën domethënë. Edhe çfarë hallit këta është? Kur din halli është ai idioti mua më shau. Kush shau? Ë kryetari. Ça tha? Më tha, "Un nuk të pjer ty." Mirë po, fali sekond. Po, ka thënë kryetari i bashkisë, ka thënë ty kështu? Po. Ke prova për këtë ti? Po, të kam dërguar një video. Ke dërguar video? Po. E kam dëgjuar edhe un këtë. E ke dëgjuar ti? Është vërtet domethënë? Nuk e di se kë nuk pirthte. Shiko, që të ka thonë të mamë, që të ka thonë të mamë? Po, unë jam, po tani... Që hëllit kjetë ashti? A i tha, unë nuk të pjerë ty, po unë duat të më pjerëdhin si gjithë të tjerët. Pse të mos më pjerëdhin mua? A të hëllit? Po. Si, që... Ti kja, një gjo, me kësa u mërë vesh të a i pjerët vetë për njanin, mërë t'idjallit. Për kë? Vetë për kryeministrin. A, do me thonë, ne të gjithë duat të pjerëdhin për kryeministrin. Jo, mërë djallë, ti ki halin tam, a halin ati, se si jam t'i t'marrë veshtë. Jo, unë kisha qef të më pjerën, nëse e i tha nuk të pjerë. Si mi a bo këti imu, si mi a zhjithë problemin. Ma dhaj mua bet i dhin që e. Qa me t'ba t'i imu? Shikoni ma se mi gjeni me më në... Po ti do të pjerëdi vetëm kryetari, e? Jo, apo të gjem të t'nimojmë në dikë që të pjerëdi. Të më pjerëdi në përgjithsi. Se mua këshu më thonë, nuk pjerdh njeri për ty. Dua që të gjenë njeri që të pjerdhi për mua. Që i sugjerën mua? Ty së të pjerdhi që më po... Gjonë,
Po. Nuk të bëjmë dot Derman. Ashtu? Ja, bani Derman vetit. Po si do vej halli im? Jo, ashtu si ja ke nisë, keme e bitis, gjon, ku di gjon? Mos po ma thuaj me anë ik pirdhu. Prap ti me, di gjon, ik se na ardhi e në studio, ik gjon, ik. Ik e rojmë lënë se kam i muhabet me besin. Okej, okay, ik, falemderi. Se kur e katandis politika jo me kenë me ty. Falemderi, falemderi. Po, që është i hujësh?